o ju njerëz, une, thot Allah Azhajal, u kryova juve nga një mashkull dhe një femër. Pastaj, u gjallënkum shu'uben wa qabaila li ta'arafu. Pastaj ju bëra që t'jeni popuj dhe fise me qëllim që të njiheni me zveti. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Më i ndershmi juaj, tek Allahu është më i devotshme. Inna Allahi alimun khabir. Dhe Allahu është i ditur dhe është i informuar hollësisht për fjalët, veprat dhe qëllimet tuaja. Allahu Azza wa Jalla në këtë ajet po e pohon që të gjithë ne kemi një përardhje. Ademi dhe Hawaja, të gjithë jemi bijtë e tyre. Atëherë nuk ka nevojë që unë të mburra me ty ndaj teje, me dikën nga para asit të mi, sepse edhe ai edhe kë, të gjithë kanë me ardhë te Ademi alayhi salam. Ai është baba i njerëzimit dhe Hawaja është nëna e njerëzimit. Por Allahu Azza wa Jalla tregon se nderimet nuk i arrini me këtë. Krenarin nuk e arrini me këtë, por nderimet dhe krenarin e arrini me veprat tuaja. Me veprat tuaja të mira, me devotshmërinë takwallahut. E që devotshmëria nëse zbërthehet i bie kryerjen e obligimeve dhe largimin nga ndalesa. Për këtë duhet që ta kuptojmë këtë fjalë të Allahut Azza wa Jalla drejt, dhe të mos mburremi dhe të krenohemi me askën tjetër pos me para arsit ton të mirë edhe atë me qëllim që të kemi si shembuj dhe örnek për jetën ton që të ecim qysh kanë ecë ata drejt Allahut Azza wa Jalla, dhe në anën tjetër të mos kemi asnjëherë qëllim që të nënçmojmë të tjerë se Allahu Azza wa Jalla është alimun khabir, i ditur dhe i informuar hollësisht nëse ti ke për qëllim lavdërimin dhe nënçmimin për buzën e të tjerëve dhe kështu me radhë. Dhe ta dim që edhe nëse të gjithë para arsit e tu i ki nga banorët e xhenetit, por veprat tua nuk janë që meritojnë xhenet, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Waman batta bihi 'amalu lam yusri' bihi nasabu." Atë që e vonon vepra e tij, do thot vepra e tij e keqe. Atëherë nuk e ndihmon dhe nuk e shtyn përpara drejt xhenetit prejardhja e tij. Nëse njeriu ka vepra të këqija, nuk i ndihmon prejardhja që ai njeriu të bëhet nga xhenetlit.